Po si thanë kua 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 të kënetës, nuk ka më hapje kapitujsh, iku kjo punë, e bllokoi BE-ja narkoshtetin, se vetë Bufi shkoi në Europë bashkë me Qiri e Dulen dhe as darkë më nuk i dhanë narko kryeministrit, ë. E pra, ja ku jam, rrugës nga Brukseli në Luksemburg, ku sot pasdite hapet grup kapitulli i tretë i negociatave me Bashkimin Europian. Si një tjetër dëshmi kokëfortë se ne po ecim pa u ndalur në rrugën drejt majës së Shqipërisë 2030, zonjë në sallonin kryesor të Bashkimit Europian. Ky i sotmi është një tjetër stacion që konfirmon se vetëm ne e dimë këtë rrugë. Dhe sot jemi një hap tjetër më pranë objektivit tonë madhor, mbyllja e negociatave të anëtarësimit brenda vitit 2027. Ky është një objektiv super ambicioz, por plotësisht i arritshëm vetëm nëse qëndrojmë bashkë pa humbur asnjë minutë, lidhur dorë për dore dhe vazhdojmë me të njëjtin përkushtim, seriozitet dhe unitet kombëtar në këtë rrugëtim historik. E ardhmja europiane e Shqipërisë nuk është më një aspiratë, është një proces që po ecën përpara drejt portës hapur për ne si asnjëherë më parë. Ky është momenti ynë, Zoti e desh, që fati europian i Shqipërisë të jetë sot në dorën tonë. Le ta fitojmë së bashku bastin historik të Shqipërisë me Europën dhe të Europës me Shqipërinë.